Do të lasëm për një nga gjërat më të bukura dhe më moderne dhe që do të vinë së shpejti dhe unë kam dëgjuar shpesh se shumë njerëz. Edhe më të frikshme, që është pak e frikshme. E mirë, ajo pastaj është relative, ëh, dikush friksohet, dikujt i pëlqen. Por shumë njerëz e kam dëgjuar që thonë së fundmi, po çfarë është kjo metaversi më? Por madje dëgjoj një emision në radio para sa ditësh që po flisnin për metaversin dhe të dy folësit nuk e kishin iden çfarë ishte metaversi. Oh, sa bukur. Por bukuri. Ne do ta shpjegojmë sot nëpërmjet Mantho Prokopit, kolegut ton bashkëpunëtor të kohë moderne. Ne Mantho, pse ke kaq dëshirë që të trasim kaq shpesh, kaq shumë, me zë kaq të lartë. Edhe se do më kështu. Ne dëshiron një hyrje më spektakolare. Shikoj Mantho, kemi univers, kemi multivers dhe së fundmi këto 30 vjeçare në fundit kemi edhe një metavers. Mund të mos e paralelizojmë universin me metaversin se sa më mos thyen zemra, ndjenjat dhe çdo lloj dali tjetër. Çfarë të keq e ka? Përveç gjithë gjithë hynore, do më thënë që ka universi, ka që... A, kemë së këtë rrisë universi. Sigurisht. Beson horoskop? Unë? Jo, besoj në energji universale. A, okej. Êshtë gjithësësi një loj jetese në një tjetër... Êshtë një univers tjetër dhe një jetë paralele jonë, do thoja. Frymëzimi për multiversin më erdhi pikërisht nga, si që diskutohem dhe në kaluar, ku ti e përmendë pak. Dhe po tam po bëhet disa kërkime dhe multiversi si term dhe si ideologji nuk është e kove të fundit. Madje daton në vitin 1992, në një novel fantashkencë të Neil Stephenson, të quajtur Snow Crash. Ja, ku është? Ku ai në fakt përfituronte të ardhmen me njerëz 3D, holograme dhe shumë gjëra të tjera teknologjike. Pra ku secili nga njerëzit në tokë, në jetën terrene, do të kishte një përfaqësues, nëse mund ta quajmë kështu, avatar të tij, që quhet avatar, po. Në një jetë virtuale. Virtuale. Po. Bukur. Dhe në fakt që prej asaj kohe dhe deri më sot janë bërë shumë përpjekje dhe shumë tentativa për të arritur këto krijime teknologjike, madje kemi pasur dhe shfaqje me hologram. Një ndër më të famshme është shfaqja e Tupakut me hologram. Një ndër më të famshme është shfaqja e Vajzezelës në festivalin e radiotelevizionit shqiptar. Me hologram? Me hologram. Interesante, nuk e dija këtë. Po, ka qenë një ndër shfaqjet më të bukura të... Interesante. Nuk e dija, do të kërkoj, dua ta shoh të shumë bukur. Dhe përpos të gjitha tentative me hologram, ne kemi dhe një farë multiversi dhe ditë aktuale, që janë lojrat, video lojrat. Më të famshmet janë Fortnite dhe Minecraft, të cilat ti krijon avatarin tënd dhe jeton në çfarë rregullave të caktuara. Ndërkohë, folur nga kompania nga themelues nga CEO kompanisë Meta, e cila po merret konkretisht me ideologjinë e metaversit, pritet dhe mendohet që metaversi të hyjë në funksion për 5 ose 10 vitet e ardhshme. Pra nuk është diçka që mund ta kemi për sot për nesër. Sot për nesër. Por çfarë është metaversi konkretisht, çfarë mund të bëjmë ne me metaversin? Metaversi konkretisht është një botë komplet e re virtuale dhe mund të bëjmë çdo gjë që ne bëjmë. Në jetën tonë reale e bëjmë dhe virtualisht. Pra, takohemi me miq, shijojmë dreka darka, shijojmë kinema, muzikë, çdo gjë. Këtë emisionin që ne bëjmë tani, mund ta shihni mbas 10 vitesh në metavers. Ose, nëse mund ta themi ndryshe, është diçka që nëse ti nuk e bën dot në jetën reale, mund ta bësh në jetën virtuale. Për shembull, nëse ti do që të jesh një folës, lajmesh, apo një programues në jetën reale dhe nuk e ke bërë këtë gjë akoma, ti futesh në metavers dhe aty ti mund të bëhesh një folës, sepse aty nuk je ti vetvetja, je personazh që ti ke kërkuar të krijosh për veten tënde. Me këtë që po thoshe ti tani, më erdhi më kujtua fjala një jetë kemi. Një jetë kemi. Mos na bie poshtë kjo fjalë tani se do kemi dy jetë, të cilën një do kemi mundësi ta krijojmë nga e para. Pra. Po, është si puna e asaj ndryshimit që unë po thosha mes univers dhe metavers, që jetën që ne kemi në tokë, ne nuk e dim se kush na e ka dhuruar përveç nënës sonë, pra gjithë jetën tokësore, nga bimët, insektet dhe çdo gjë që merr frymë dhe gjallëson në planetin tokë, ndërsa brenda në metavers, të gjithë njerëzit do të futen me ndërgjegje të plot që ai është një realitet vetëm dy dimensional, pra pavarësisht se do të jetë 3D, nuk është realiteti që ne do prekim, por do të jetojmë aty, dhe do ta ketë krijuar Mark Zuckerberg. Po, por imagjino. Ai do të jetë zoti i metaversit. Po, por ndoshta këto mendimet edhe për Instagramin dhe Facebookun dhe sociale në fillim menduam që nuk do jenë kaq të rëndësishme për ne, po tani jemi të gjithë të fiksuar që jemi 24 orë, po thuajse. Absolutisht. Po sikur dhe ky metavers na shndërrohet, ta kthejmë në prioritetin e jetës tonë. Po mund të ndonjëherë. Tani këto janë frikrat tona. Ty për shkakun do të pëlqente më thonë.
Jo, un jam pak fan si të vjetrës, dhe fan si gjës reale dhe konkrete. Ja, ti dëshiron vetën tënde, prandaj. Shikoj, për tërë se po të lepat më përpara që kjo botë e re, nëse mund të quajmë kështu, ka sjell një lloj tronditje edhe frike tek të gjithë ata që ose nuk e njohin fare ose e njohin shumë pak. Po pyetjet janë nga më të ndryshme. Të e para njërë është, a do t'jetë që vërtet çdo njeri do të ketë avatarin e ti në një universit paralel? Çdo njeri do të ketë mundësinë e krijimit të avatarit të ti. Dhe çfarë ndodh nëse ti në jetën tënde të përditshme dhe reale humb jetën, pra nuk jeton më në jetën tënde terrene të tokës, çfarë ndodh me avatarin tënd në pyetje interesante, në fakt kjo nuk është detajuar akoma, por kam përshtime do të funksionojë siç funksionojnë rritet sociale. Pra duhet të kesh një account, një password tëndin, account. Mund të kesh dashkimi, por besoj duhet, domethënë, duhet të jesh të logohesh me një password dhe me email ose diçka që do jetë mënyra e logimit. Kështu që mos mbi popullohet metaversi, me siguri do të bëhet diçka tipit avatari jot do të vdesë edhe në metavers nëse nuk përdoret për disa kohë. Është interesante, kjo mbetet për të parë në krijimin e metaversit. Por do thosha diçka tjetër. Metaversi do gjithë mendojmë që siç kemi dhe rrjetet sociale, që është gjithmonë një krasim që bëhet, mund të ketë abuzime. Gatmime shumë, domethënë shumë gjëra të rrezikshme në internet dhe gjithmonë do jetë një staf, është zakonisht shumë i madh, si do kujdeset patjetër, i cili do kujdeset për të eliminuar, për të ndaluar çdo person, për të eliminuar çdo person virtualisht gjithmonë eliminuar, mos për të eliminuar çdo person i cili mund të jetë problematik në botën e metaversit. Një qytetërim i ri, pra, që do të ndërtohet, në fakt, tani kanë filluar blerjet në metavers. Pavarësisht se metaversi nuk është krijuar akoma, pra nuk është ndërtuar dhe të jetë funksional. Ende, një nga pasanikët e botës kishte vendosur që të blinte një avion dhe kishte bler me para. Dhe të gjithë të tjerët kanë filluar të komentojnë në Twitter që si ka mundësi që e blej që tani, sepse nuk e që do, nuk i di se çfarë do të ndodhë në të vërtet, dhe a i thoshte që shiko, do të rritet të çmimi. Unë po e blej më mirë tani. Pra, është ideologjia e Bitcoinit. Edhe Bitcoin fillimisht u mendua si një kriptomonedhë e cila nuk duhet kishte një vlerë, nuk mund të kishte një vlerë aq të madhe, dhe fillimisht u investuan shumë pak në të. Por sot jemi me shifra maramëndëse të Bitcoinit. Dhe me që po flasim tek blerjet online, kemi edhe fenomenin NFT. NFT? NFT, të cilat janë në termin shqip, janë imazhe teknologjike të cilat nuk mund të shkëmbehen, por vetëm blihen me para, me monedat, konkretisht blihen me kriptomoneda. Pra, janë pjesë e metaversit të cilat mund përdoren dhe si avatar. Dhe për të pasur akses mbi këto NFT, duhet të jeni i disponueshëm në kriptomoneda. Okej. Okay. Po, pra, gjërat janë të lidhura. Dhe që tashmë, në fakt, këto imazhe janë trende që tashmë edhe në Instagram edhe në TikTok. Dgjo, Manto, kam një kuriozitet tjetër, sepse në jetën tonë të përditshme ne kemi klasat sociale, kemi, po themi, shtresat e ndryshme të shoqërisë. Si do të jenë këto të përfaqësuara ose të konfiguruara në metavers? Kjo është e bukur e metaversit, të lejon të krijosh një jetë të re. Shpesh herë themi që ta kisha ndonjë tani sa jetën nga e para do e bëja ndryshe. E kemi dëgjuar. Ja, ku kemi mundësi. Një nga versionet që kam lexuar unë në fakt është që secili avatar për të shprehur pikërisht klasën sociale ose prejardhjen e tij do ta paraqes në bazë të pikselave. Sa më shumë piksela figura, aq më mirë qenie ka avatari. Kjo kam përshtypjen do funksionoj, domethënë do funksionohet në çmimin e shitjes ose blerjes të çdo avatari. Dhe kështu do matet edhe. Kështu që aty nuk do shpëtojmë nga kjo gjë. Po ndoshta kjo mund të jetë e rregullueshme, se mund të marrin dhe kredi, nuk i dihet kur. Nuk i dihet kur çfarë mund të bëjnë njerëzit për një status më të lartë. Kush do t'i hedhë blerat në shtëpi, është punë pyetja. Por. Në fotot që tashmë, imazhet të cilat po bëjnë kërdin me çmimet e tyre. Kush të pëlqen më shumë nga këta Manto, se unë e gjeta timin? Ky që kanë çisi bjond, më ngjit më shumë. Po jo, mos e ka rënë drita diellit. Apo ja, po besoj ka bjond. Është bjond. Shiko, është festiv me një fytyrë të varur. Po pra, po nuk më pëlqen fytyra, nuk mund të jetë jotja, nuk ta lejoj. Ne do gjejmë, prit, do gjejmë, kemi një në foto tjetër. Ky është trendi i fundit në fakt. Pra, me mundet që pamë parë se trendi më i hershëm, këtë janë trendi i fundit e pinguin. Imagjino çfarë do shpikë. To janë imazhe me pak pikse si sesove ti, por që shiten më shumë. Dhe po ta pse? Është subjektive, është subjektive. Unë e gjeta timin, në shkruaj këtu. Po, më pëlqen shumë. Zanza. Deri këtë doje ti. Ja, ti thua edhe një herë. Varet sa çfarë çmimi ka. Po ti ke një kështu të kesh palimit, palimit të kesh akses palimit të kriptomonedave. Po jo, ishte për të kuptuar më tepër çfarë, cilat janë çmimet. Çmimet. Atëherë çmimet fillojnë zgjidhje një, pastaj flasim për çmimet.
Këmi që lëshon drejt nga syt. Bukur, më pëlqeu. Më pëlqeu. Un po marr të në mes poshtë, me që shëna okay. Qisim më trendet. Okay. Jo duhanit, por gjithsesi. Te çmimet, në fakt, këto imazhe janë bërë trend tani dhe për të gjithë artistët e VIP-ët. Dhe VIP-at, më falni. Dhe një ndërtaj, cili përdor më shpesh është Snoop Dogu, që e përmendëm edhe para një javë. Një imazh e tillë Snoop Dogut, ai e ka bler për 29 milion dollar. 29 milion dollar. Të konvertuara në dolar dhe në lekë, sepse gjithmonë blet me kriptomoneda, siç thamë. Por imazhin më i shtrenjtë, i cili është shitur dhe zhbler ndonjëherë në histori, datën 29 dhjetor 2021 i fundit, shkon kap shifrën e 91.2 milion dollarëve. 91 milion 2. 91.2 milion dollarë. Edhe pse metaversi pritet që të fillojë funksionojë 5 deri në 10 vjet mbrapa. Po, por gjithmonë ata që e marrin më të shpejt, ata që personat, ka disa persona që kanë nuhatin e tyre specifike për këto biznese dhe jo vetëm. Pra është një dhe gjithë metaversi një pikpyetje e madhe do thosha unë. Disa marrin përsipër riskun, disa nuk e marrin. Ata që marrin riskun ose mund të shpërblehen ose mund të zhgënjehen në gjitha ato. Ose thjesht nuk intereson ajo shumë me parave që kanë shpenzuar, thonë e ç'a pastaj. Kan mundësi që mund të shpenzojnë shumë më shumë. Edhe pse jo. E di çfarë, sa më kujtove disa nga rastet më të mërzitura të historisë për sa i përket Bitcoinit, sepse një njerëz rrotull me që thonë kishte shansin atëherë të investoja në Bitcoin, edhe çfarë kanë bërë se tani do isha bërë një super pasanik. Dhe u futa në Google një ditë, edhe shoh rastet më të dëshpëruara të Bitcoinit, të cilat ishin njerëz që kishin bler Bitcoinin dhe më pas mund të kishin bler për shembull një tufë me lule me gjithë Bitcoinat që kishin mbledhur, e cila sot përkthehet në 6-0 euro mbrapa. Ky ishte rasti jot, po një rast kam njohur unë, është i huaj jo shqiptar. Kishte pasur një numër të vogël Bitcoin për të vërtetën, por që se din Bitcoin sot është njerëzakonisht shumë. Dhe në atë kohë nuk e kishte besuar dhe gjithë chipin e kompjuterit të tij e kishte hedhur në plera. Sot që plerat më të shtrenjta në histori pas kanë qenë këto. Super titull. Dhe sot që Bitcoini i arriti të shifra, ky person shkon akoma sot sa ditën në qendrën e rregullimit të plerave të qytetit të tij, duke kërkuar chipin, por nuk ka arritur akoma ta gjejë me sukses. Kush e di kush ka gjetur dikush tjetër pak. Kush e di kush ose nuk mund të jetë fire fare ai chip. Nuk i dihet kur. Gjithsesi, nga tonë do të ngelen plerat më të shtrenjta në histori për shumë kohë besa. Mirë, nëse ne grumbullojmë le, para ti do ta blije një avatar atë? Jo, se unë të thash unë jam. Jo, je tradicional, por çe vetë ajo në jetën. Jetoj, se kjo gjë mund të na mbylli edhe kompletisht vetëm në shtëpinë tonë, mund të jetë çik si kontrolluese. E di pse, sepse të gjitha dëshpërimet që ne kemi në jetën reale, do të mund aty ti korrigjojmë. Kështu që do na pëlqej më shumë të jetojmë aty. Unë dhe Mantho, po ti Blerin, unë dhe Mantho ne do të vazhdojmë jetën tonë. Ja, nuk besoj. Rreziku dhe tundimi besoj do të jetë për gjeneratat që lindin në një realitet krejt ndryshe nga ai në të cilin kemi lindur unë, Zhaku, që megjithëse kemi shumë diferencë moshë me njëri tjetrin, gjithsesi e kemi një njohur botën kështu të natyrshme si që është. Po besoj, kush lind pas 50 vitesh dhe metaversi do tjetë prezent aty, nuk do të do ketë ndryshim rënësori një universitetesës. Mentalitet në gjashë me tonën. Faleminderit, Mantho. Faleminderit ju. Si që të të kishim edhe sot, se më kujtua e tani në fund të dikush është vareza më madhe në botë. Cila? Facebooku. Sepse nuk janë mbyllur të gjitha akauntet adresat e atyre që kanë vdekur. Dhe më në fund Facebooku ka marrë këtë nismën që ti mund të raportosh dikë i cili ka ndruar jetë. Por kjo është një hap pasi u vendos edhe u pa që ishte vareza më e madhe në botë. Mirë, jetoni jetën reale, që t'i themi, dashurojeni atë, merë në frym, edhe në shoni frym, se në metavers nuk do të merë në do të frym, është të shumë abet koti, në shtëpin tuaj do merë në frym gjithësësi. Mantho, faleminderit, Mantho. Faleminderit ju. E gjithmonë kënë e si të kemi, e gjithmonë shumë djelor, kështu në asjë dhe në rëgjë shumë të mira dhe informacione nga më të bukurat, që është më rëndësishme. Ne do të vijojmë me informacionet, vetëm pas publicitetit.